Kryetari i Partisë Demokratike Shqiptare mendosaqin vazhdim në aktiviteteve partijake ka takuar banorët e lagjes së qarqisë e përme në Tetov. A i ka folur për zgjedhjet e parakoshme parlamentare të 12 prillit, duke cilësuar se rruga e vetme për të rëzuar bashkimin demokratik për integrim duhet të kaloj në përmjet PDSH-s. Tha që pashtu premtoj banorët se nëse PDSH-ja do të marë votën dhe besimin e populatës, do të qëndroj kratyre dhe për të përmirësuar gjendje në çdo sferë të jetës. Shpesh herë njerëzit që bëjnë bela, dallavere, trika, vjedhin, korrupsion, bëjnë tradhina, thonë, e, këtë partit janë kështu, e tash, Zjadini ka shumë qef që thotë, hajtë bëjmë ne këtë koalicion kundër BDI-s. Zjadini nuk duhet të haroj, se shqiptarët e Maqedonisë kurs ja harojnë 2016-ën, që shkojnë konak të aliamentit, i ullën prejhen dhe bon i koalicion edhe shpëtoj BDI-n vitin 2016. Se po të kishte funksionu po propozimi i PDSH-s 2016-ën, ne gjithë ne atëherë që quheshim opozitor 2016-ën dhe kishim deputet, do të arzonim BDI-n për qeverisës. Kështu që ne nuk mund me njerëzit dyftysh, mashtrus dhe manipulant, të bëjmë koalicione. Ata ishin njerëzit cilët, jo vetëm BDI-s, për gjithë kujt i shërbyn për të shkatëru shpinë e PDSH-s. Sa u përket këtyre të tjerëve, Besa, Mesa, Alternativa, edhe me këta është i pamundur koalicioni për një arsye të higjienës politike që ka PDSH-ja. Këta kanë financime që ende nuk i kanë sqaru. Dhe lideri e një partije për të dheq një popull duhet tre kushtet i përmbush. E para, jo tjetë i pagabushëm, se zdo njëri gabon, njëri u gabon është natire këty. Po lideri nuk guzon të rejnë, të gënjeje dhe të mashtrën. Ju jeni gjithë dëshmitarë se Besa nga ka mblu me pare gjatë dy zgjedhjeve dhe askush nuk ka reagu se për nga vinë këto pare. Të pare vishim prej atje si duket janë të dalë faktet dhe argumentet prej ku duheshte që vullneti politikë i shqiptarëve devijoj krejtësisht. E tash sa i përket partive Maqedonase, neve në ndodhi edhe një problem gjatë këtë dy palë zgjedhjeve. Për herë të parë, një numër i konsiderueshëm i shqiptarëve votuan për një parti i Maqedonë, për LSDM-n. Dhe unë kam thonë në publik, nuk i gjikoj unë këta njërës. Me gjitha te, ditët e fundit, javët e fundit, shumë njërës që kanë votu për LSDM shqiptari kanë taku. Kanë pak nësi të jashtë zakonshme. Dhe, unë kam thonë, pse keni bëhat? Thonë, për ne mendum se tu votu për LSDM dhe erëzoni këdej. Nga dhe. Rruga për të arzu për dhe i në kalon vetëm në përmjet PDSH-s. Tha që edhe këtë rath nuk la pa folur për oponentët e ti, duke nënvizuar se disa prej tyre janë shërbëtor të PDI-s dhe po punojnë në shkatrimin e PDSH-s.